Sot kesh me i bo vetullat edhe buzt, edhe të partit sa u ktheva në shpi. Amo këqyrni qka më ka ardhë. Tam tararata. Vini re, sërisht ma ka dërgu një dhurat. Edhe si pas kesës, muj me thonë që është një dhurat shumë e mirë. E tash, si herën e kaluar e dini që i kom livdu ekstrem shumë për kualitetin e tyne që e kanë të trenjerkave, të majicave edhe të gjitha. Ma nuk kam se çka me fol, se të në verë ma keni po majicën e tyne në trup temin. Kështu që tash është në rend koleksioni i dimrit, se pa tjetër vjeshtave që ja ka nisë me të madhe. Edhe hajde ta hapimi bashkë të shumë se shka kena sot këtu. Sa i përket trenerkave, me rëndësi e kam vetëm me i pas me cilat patika me i kombinu, se trenerkat normal i lypin vetëm patika ose Uggs. Oh my God, sa ngjyrë e bukur! Edhe ja u kallëzoj. Okej, e hapa se te përke mirë e paketume, edhe numër një shka muj me vrejt. Era mrena, o Zot, tepër, tepër e mirë. Gjithmonë ju kum thonë edhe apet po ju tham. Kur gjo nuk më duket produkti, sa më duket paketimi, edhe sa më duket të sene që e zbukurojnë këtë dhurat. Unë e veç pesho ngjyrën, po ja u kallëzoj edhe juve. Edhe mendoj që i ka një par patika, cilat muj me i kombinu me këtë ngjyrë. Ju thash që janë të dimrit, kështu që pa tjetër janë që janë të rashë. Oh my God, oh my God, veç vetën jam ka sho, shyqyr që jam pa make-up. Kjo ka edhe nalt, edhe tani e bojna një try on haul. Oh, o Zot! Ndoko që veç edhe ju e dini për cilat patika e kam fjalën, kështu që hajde t'i provojna, t'i veshim edhe të shohim se qysh po na arri. Numër 1, ata që muj me vrejt, është që i kam fix tama. Numër 2, po më pëlqen që kjo, më duket i kanë pas edhe ato tjerat, nuk është jashtë, do më thonë, e lidhim edhe nuk ka nevojë dyjoja me el po thjesht e kini për fundi. Numër 3, nuk e kini din sa të buta janë, edhe në fakt sa të rosha, taman për dimër. Ju e dini në është prej përpara që unë nuk jam fans i madh të trenjerkave, amo mi keni po edhe ato të kalunët, lunët që i kom bajt ekstrem shumë. Tash shumë shpesh keni me më pa edhe me qëtu, edhe mendoj që duhet me porosit edhe ngjyrën cherry, dhe më thonë e kuqe e mbyllt. Nuk është që i kam patikat për me i kombinu, amo kësi herë i kom zgjedh këtë ngjyrë sepse është shkaku i patikave, si që thash. Tëra edhe ekstrem shumë po më pëlqejnë edhe se janë comfy. Taman muj me i përdor për mas nesër kur të kthejnë ata nejna. Më mujt me i vesh se qa që janë të mira dhe është vjesht edhe pak si ftoft. Gjithqysh muj me i kombinu me syza edhe mos më do kashtu me thonë dy stilat. Fashion e modern, qysh me thonë, nuk është që me thonë, oh, me trenerka s'ka ki të dok mirë, po me trenerka po qërë një sa cool jam të dok. Anyways, ky është fiti jem për sot deri në fund kësaj dite dhe gjithashtu edhe mas nesër kam i pas gjatë ditës veshën, ama një herë pa tjetër t'i lajmë. Si kam patikat me veti ato të gjelbërtët, po e shini komplet fitin ku qkoj atje në Bosnje, po për sot le t'jetë ky. Kaq ke për me, na shihemi shumë shpejt me naj haul tjetër të vini rejt. Bye.